Ore prit, më prit, Amarin, do ku i për më me kash në zitim ti? Kam len të akimi i në cup. Do dalë për dark. Me këmë? Sta tim do të emërin se eshe famshme. Enca? Jo me jo, qa Ence? Mirë, do t'a thimë, po gëkë, mo i thua njeri ju. Eshe Jasmina. Jasmina i përputhen. Ore, e bërë një rezik shëm ti. Ika, ika, suksese, suksese. Falemderi, falemderi. Dhe romantik mi të gjitha. E me, pëse si kujtove ti. Okej, surpriza mbaroj të një që këtë. Po ti qënë kësi Quasimodo. Kush është Quasimodo, mame? Një i shumëtuar si ty. Qa thoj ti me? Mua mami në thot që unë jam yll i bukur me 5 cepa. Këtë të mashtrimit. Unë jam qatë ashme. Këtë të mashtrimit nga nëna jote, pas ke marrë. Më të që e një 75 i gjatë. Jeme po aqë jam, më po qojmë kam. Nga të njës metre, nga 50 cm? Gjete. Gjo se, ka thënë mami ca gjinjeshtra të bardë aty nga zetë, po unë fix fare jam 1 metrë i banane. O zot, mi jebë durim se po më dhe forë që mbyta. Po mirë mëra, Marildo, ti e di kush jam unë? E di me, ti e Jasmina e përputhen. Unë të kam parë televizor, dhe. E se këshu je e ambël ti, po, kur të prek në kallo, të ngopë në lafe, deng, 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 deng. Besh bish fare. Më një ke mirë. Qa thoj ti me, po unë ty të kam studiuar, unë të kam vëzhguar, edhe ngordh për ty. Po mi mëra, Marildo, që të bënd të mendosh që unë me ty, ne të dy bashkë? Po, unë që kur të kam parë për e të parë, e lash banane në gjysëm, edhe të piketova. Edhe thash... E thash, kjo që nga ta mbem si që dua unë nusën. Qfa, unë nusja jote? E, me, ditë besh shu t'i bjurek me qepën domate. More, me këmendon se po fletje. Po i shmerë, ditë besh, e kam kushte unë me. More, dhe t'a bekurizin më t'butë se barku, kujtë po i drejtojsh ti nusja jote? Na me natin, se si jam Arjan Konomi unë. Se njerë më rau mami muaj që do t'akoj aty, para se t'vija. Tani të më rash dhe ti, po dali me se 2 lek shpirt kam unë. Se më rra? Qka në na jote me mua? Po, ajo nuk do në të ishë dilja me ty, se tha, pse e mbaruan të qupa, tha, dalësh me një që gjemë burë në televizor. A të zhgrua shtrik, mirë ajo që të jo futet në shpi juve. Qa thirë ti me? Me mamin tim gëk, e? Gëk se e kam pikë të dopët unë, more vesh me. Ua, sa i lezit që më bëshke me nerva ti, more. Gëk të thash me mbë unë talë me. Shiko, skuj, që okej, okej, Amarildo. Ke pasu në njerë të dashër më parë? Ua, në angillin në dorë kërë. Ua? Jo me jo, se që është vjetë shumë ngeci, jam kërë më kapë sikleti, po. Kam pasur me Love of My Life Forever, Enca. Ua, lartë qoftë. Po, qore mund se do thuash nese pas nese që ke qeni lidhur dhe me mua, se pini kafe bashkë. Na vete me, Jasmine! Ti thim nja 2 lafe Encës unë... Ence, më mendoj që të trathova me, se unë dole akoqu për të berë prova me, se e kisha sefte, po unë ty do të presë gjithjetën.